Fallen breterische Patches, te fallen nane da Schuris, te fallen breterische Patches, te fallen nane da Schuris, te fallen, te fallen, Maria, te fallen, te fallen, Maria, te fallen, breterische Patres, te fallen, nane da Schuris. Te fallem breterische patres, te fallem nane da Schuris. Te fallem, te fallem, Maria. Te fallem, te fallem, Maria. Ne mortatit et birit et spiritit scent. Amen. Angelis zotit io fal zoies Marii. Eo angisi per virtut et spiritit scent. Te fallemi, Marii, hire plote zoti me tu, e becuar iembit githa grat, Dei becuar fruti barco tandieso se. Scientia Marina, nae huit, luto per ne mecatare, tascene filt e vdecie son, amen. Ja, sherbetoria e huit. Ubef me mua si est fiala iote. Te falemi, Mari, hire plote zote me tu, e becuar iembit githa grat, Dei becuar fruti barco tandieso se. Scientia Marina, nae huit, luto per ne mecatare, tascene filt e vdecie son, amen. E fiala u banieri, vebano inder ne. Te falemi, Mari, hire plote zote me tu, e becuar iembit githa grat, Dei becuar fruti barco tandieso se. Scientia Marina, nae huit, luto per ne mecatare, tascene filt e vdecie son, amen. Luto per ne o scientia nane huit. Ce te behemi te deni per perentime te Jesu Christit. Te lutemi, hir in tënd po te lutemi o Zot, ndikoje në shpirtin ton, që si kurse në lajmërimin e angelit, Na izbulove mishërimin e birit tënd, Jezu Krishtit, në përmundime e kryqët e ti, na u dhëhiq në lavdin e ringjalljes, në për Krishtin, Zotin ton. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Për shpirtrat e purgatorit, ati ynë që je në qiell, u shenjë të roftë emri yt, artë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qiell, ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i falë fajet tona, si falim ne fajtore tanë, e mos na lërë të bijem në të ndim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falemi, Mari, hire plote zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barko të ndjezo si. Shajtja Marina na i hyjt, luto për ne me katare, tashen e fil të vdekje son, amen. Je po a o zot pushimin e pasosër, e u shndri drita pa mbaruar, po shofshin në pace, amen. Tani vlezre motra, po thrasim shpirtin shajt që të marrim pjesë, Në këtë rozare, më spari, me devocion, me përshpirtëri. Por dëshiroj të kushtojmë këtë rozare për të gjithë ne që jemi këtu të pranishëm,
me një qëllim, që të marrin forca të reja, drita të reja, hire të reja për të jetuar në shenjë të ri e me përshpirtëri. Sepse, si kur se thot Pali Apostol, në këto kohë të vështira, përshpirtëria po lihet pas dore. Kemi nevojë të jemi njerëz të përshpirtshëm, njerëz që besojnë se ka një shpërblim të përjetshëm, se ka jetë të përjetshme. Në fakt, Nën Tereza thoshte të mundohemi të gjithë të mbërrim në qiell, ku është Zoti. Ne mund të jemi në parriz me Zotin që tani, në këto momente, por të jesh që tani dhe në këto momente i lumtur me të do të thotë, të duash si ai, të ndihmosh si ai, të japësh si ai, të shërbesh si ai, të shëlbosh si ai, të jesh me të 24 orë dhe të prekësh atë në petkat më të varfëra. Të jesh me Jezusin pra 24 orë, në çdo moment. Është kjo sfida që po e hedh sot, vëllezër e motra, në këtë ditë të hënë, në fillimin e javës, të jemi 24 orë me Jezusin. Në çdo veprim, në çdo gjest, në çdo fjalë, në çdo shërbim. E duke kërkuar dritë Jezusit që të na jap përballë këtyre varfrive të reja, modalitete të reja shërbimi, modalitete të reja ungjillëzimi. Kjo botë, vëllezër e motra, ndoshta sot, më shumë se asnjëherë, kur ka gjithë këtë zhvillim, është fatkeqësisht më e varfër. Me gjithë zhvillimin ekonomik, teknologjik, me gjithë shkencën që ka ecur përpara, ndoshta bota po përjeton varfrin më të madhe të të gjitha kohëve. Është varfria për Jezusin, varfria e mungesës së Zotit në jetën tonë. Ne kemi nevojë që të jemi një dëshmi e gjallë. Prandaj dua që këtë rozare ta lusim për veten tonë sot, që të jemi shenjtër. Është urgjente që ne të jemi shenjtër. E nëse mund të themi, besoj se është urgjenca më e madhe, sepse nëse ne jemi të shenjtë, do të nxisim turma të mëdha drejt shenjtërisë. Kështu me jetën tonë, me shembullin ton, me përvojtërin ton, me ato aftësi që Zoti ka vendosur në ne. Ta lusim pra Zotin sot me gjithë zemër që të jemi të përshpirtshëm, të shenjtë, sepse kjo është thelbësorja. O Shpirt shenjtë, dhe zbrit mbi ne, e prej qiellit derdh mbi ne, rreze tua plot me dritë, Eja o atë për nevojtar, eja ti në vanti bujar, eja ti që mendje shndrit, ti në ngushtica në ngushëllim vjen, ti ndër zemra si mik vjen, të lodhën të njetë rishta sforcon, në munde djerës ti e pushim, në vape luft ti e freskim, lotët ti terë zemrat ngushëllon, dritë hyjnore plot shenjë të ri, Na i shndrit mendjet në dashuri, ndize flakën ty shpreson, kus je ti gjithë qka dështon, natyrt njeriu gjës qëndron, që tjetë shenjë të si ti don, njollat heq dangat pastro, në shpirtra tan hiret rigo, varët e mëkatit na i shëro, qka është e brisht këndshëm lako, Çka është e ftohtë me flakë rrethë,
Shkash të shtrembër ëmbël drejto. Na jep neve që në ty besojmë, na jep neve që në ty shpresojmë, shtat dhan ti qaq dëshirojmë, mundin ton ti na i shpërble, në mëkat të vdesim ti mos në lërë, bëj me ty në mshim të gëzojmë. Amen. Aleluja. Besoj në hyjn, atin e gjithë poshtetshëm, krijuesin e qiellit e të tokës, e në Jezu Krishtin, birin e ti, një të vetmin Zotin ton, i cili u zu për virtyt të shpirtit shenjt, u lind prej virgjërës Mari, pësoj mundimet në në poncin Pilat, u vu në kryq, vdiqe u varros, zbriti në ferë, të tretën ditën gjallë së vdekurit, unë gjitë në qjelë, rinë të djathë të hyjë, ati të gjithë poshtetëshëm, andej do të vi për të gjykuar të gjallët e të vdekurit, besoj në shpirtin shenjt, kishën e shenjt katolike, shoqërinë e shenjtërve, faljen e mëkateve, në gjalljen e korpit, dhe jetën e pasosur. Amen. Ati ynë, që je në qiell, u shenjë të roftë emri yt, artë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qiell, ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i falë fajet tona, si falim ne fajtorët tanë, e mos na lërë të vijmë në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të lutemi që Zoti me ndërmjetësinë e Zojës së bekuar të na shtojë fenë, të falemi Mari, hire plotë e Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezusi. Shëtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne më katarë, tashën e fillë të vdekjes son. Amen. Të lutemi që Zoti me ndërmjetësinë e Zojës së bekuar të na forcoj shpresën, të falemi Mari, hire plotë e Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezusi. Shëtja Marina, në e hyjt, lutu për ne më katarë, tashën e fillë të vdekjes son. Amen. Të lutemi që Zoti me ndërmjetësinë e Zojës së bekuar të na përsos dashurinë, të falemi Mari, hirë plotë, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezusi. Shëtja Marina, na i hyjt, lutu për ne më katarë, tashën e fillë të vdekjes son. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Qof lavdëruar dhe nderuar, Zoja e bekuar nëna e hyjt, e zën pa më katë rjellëshëm. O Jezusim, na i falë më katë tona, na shpëto prej flakës së ferit, dhe qoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevoj për më shirën tënde. Nëna Jeruzalemit të ri, lutu për ne. Zoja e këshillit të mirë, lutu për ne. Dërgo, Zot, apostit të shenjt në kishën tënde. O provani hyjnore, besoj plotësisht në ty. Në misterin e parë të gëzimit të mendojmë Zojën e bekuar, që qe përshëndetur prej engjëllit Gabriel. Engjëlli hyri të kajo dhe i tha, të fale mohir plote, mos ki friko Mari, sepse ke gjetur hir para hyjt. Ja, do të mbete shtatë zën, e do të nxjerrësh në dritë një djalë, e ngjitja emrin Jezus. Atëherë Maria tha, unë jam shërbëtorja e Zotit, më ndodhë, si që theti. Ati ynë, që je në qiell, u shenjë të roftë emri yt, artë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qiell, ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i falë fajet tona, si falim ne fajtorët tanë, e mos na lërë të bjerë në tundim, por na liron nga i keqi. Amen.
Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezusi. Shëtja Mari, nana e hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezusi. Shëtja Mari, nana e hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezusi. Shëtja Mari, nana e hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezusi. Shëtja Mari, nana e hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezusi. Shëtja Mari, nana e hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezusi. Shëtja Mari, nana e hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezusi. Shëtja Mari, nana e hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezusi. Shëtja Mari, nana e hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezusi. Shëtja Mari, nana e hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezusi. Shëtja Mari, nana e hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes sonë. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Qof lavdëruar, e nderuar, zoja i bekuar, nana e hyjt, e zën pa më katë rilshëm. O Jezusim, na i falë më katët tona, na shpëto prej flakës e ferit, dhe qoj në qjellë të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevoj për më shirën tënde. Nëna Jeruzalemit të ri, lutu për ne. Zoja e këshillit të mirë, lutu për ne. Dërgo, Zot, apostit të shajt në kishën tënde, o provani hyjnore, besoj plotësisht në ty. Në misterin e dytë të gëzimit, të mendojmë zojën e bekuar, që shkon të takohet me shenjtën Elizabet. Je më e bekuar se të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i krahërorit tëndë. E lumja ti që besove, se do të plotësohet çka të që thënë prej Zotit. Atëherë Maria tha, shpirti im e madhëron Zotin, shpirti im me harej brohorit hyjtë, shëlbuesit tim. A ty në qire në qilë, u shenë të roftë e mrytë, artë mbrejtëria jote, u bënë vullnesa jote, si në qilë ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme, na jep sot, na i falë fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos në lërë të bjem në tëndim, por në liron nga i keqi. Amen.
Të falemi Mari, hirë plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e bekuar fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e bekuar fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e bekuar fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e bekuar fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e bekuar fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e bekuar fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e bekuar fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e bekuar fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e bekuar fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e bekuar fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Qof lavdëruar dhe nderuar, Zoja bekuar, nëna e hyjt. Zën pa mëkat të rrjellshëm, o Jezusi im, na i fal mëkatet tona, na shpëto prej flakës së ferrit, dhe çoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevoj për mëshirën tënde. Zot, nana këshillit e mirë, luto për ne. Nana Jeruzalemit të ri, luto për ne. Dërgo, Zot, apostoj të shenjt në kishën tënde. O provani hynore, besoj plotësisht në ty. Në misterin e tretë të gëzimit të mendojmë Jezu Krishtin, që lind prej virgjëreshës Mari në Betlehem. Tashti, ndërsa ta po gjendeshin atje, i erdhi koha të lind, ajo lindi djalin e vetë, të pare lindurin, e mbështoli në shpërgënjë dhe e vendosi në grashtë, sepse në bujtin nuk pati vend për ta. A ty ynë, që je në qilë, u shenjë të rofte e mryt, artë mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si falim ne fajtore tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë,
Dhe i bekuar fryti barkut tënd, Jezusi. Shajtja Mari, nëna i hyjt, lutu për ne më katarët, tashin e fillë të vdekjes sonë, amen. Të falemi, Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut tënd, Jezusi. Shajtja Mari, nëna i hyjt, lutu për ne më katarët, tashin e fillë të vdekjes sonë, amen. Të falemi, Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut tënd, Jezusi. Shajtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne më katarët, tashin e fillë të vdekjes sonë, amen. Të falemi, Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut tënd, Jezusi. Shajtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne më katarët, tashin e fillë të vdekjes sonë, amen. Të falemi, Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut tënd, Jezusi. Shetja Marina na i hyjt, lutu për ne më katarët, tashen e fill të vdekjes sonë, amen. Të falemi, Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut tënd, Jezusi. Shetja Marina na i hyjt, lutu për ne më katarët, tashen e fill të vdekjes sonë, amen. Të falemi, Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut tënd, Jezusi. Shajtja Marina na i hyjt, lutu për ne më katarët, tashen e fill të vdekjes sonë, amen. Të falemi, Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut tënd, Jezusi. Shajtja Marina na i hyjt, lutu për ne më katarët, tashen e fill të vdekjes sonë, amen. Të falemi, Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut tënd, Jezusi. Shajtja Marina na i hyjt, lutu për ne më katarët, tashen e fill të vdekjes sonë, amen. Të falemi, Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut tënd, Jezusi. Shajtja Marina na i hyjt, lutu për ne më katarët, tashen e fill të vdekjes sonë, amen. Lavdiati te birit e shpirtit shenj, Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. qof lavdëruar e nderuar, zoja e bekuar, nëna e hyjt. E zënë pa mëkatë rrjellshëm, O Jezus Jezus im, im, na i na i fal falë mëkatet mëkatet tona, tona, na na shpëto shpëto prej prej flakës flakës së së ferit, ferit, dhe dhe çoj çoj në në qiell qiell të të gjithë gjithë shpirtrat, shpirtrat, por por sidomos sidomos ata ata që që kanë kanë më më shumë shumë nevojë nevojë për për mëshirën mëshirën tënde. tënde. Nëna Jeruzalemit të ri, Lutu për ne, dërgo Zot, apostit të shenjtë në kishën tënde, o provani hyjnore, besoj plotësisht në ty. në misterin e katërt të gëzimit, të mendojmë Jezusin e dërguar dhe të kushtuar në tempullin e Jeruzalemit. Simoni e mori paraduarsh, falenderoj hyjin e tha, tani o Zot mund të lejosh të vdes, shërbetori yt në pace, sepse me sytë e mi e pash shëlbimin, dhe i tha Maris, edhe ty vetë një shpatë do të ashporoj shpirtin. A ty në qenë në qelë, u shenëtërof të emrit, artë mbretëria jote, u bëgë vullnesa jote, si në qelë, ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme, na jep sot, na i falë fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lërë të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e bekuar fryti barku tënë Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e bekuar fryti barku tënë Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fill të vdekjes sonë. Amen.
Të falemi Mari, hirë plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e bekuar fryti barkut të në Jezusi. Shentja Mari, nëna e hyjt, luto për ne më katarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e i bekuar fryti barkut të në Jezusi. Shentja Mari, nëna e hyjt, luto për ne më katarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e i bekuar fryti barkut të në Jezusi. Shentja Mari, nëna e hyjt, luto për ne më katarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të në Jezusi. Shentja Mari, nëna e hyjt, luto për ne më katarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e i bekuar fryti barku të në Jezusi. Shentja Mari, nëna e hyjt, luto për ne më katarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e i bekuar fryti barku të në Jezusi. Shentja Mari, nëna e hyjt, luto për ne më katarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e i bekuar fryti barku të në Jezusi. Shentja Mari, nëna e hyjt, luto për ne më katarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, e i bekuar fryti barku të në Jezusi. Shentja Mari, nëna e hyjt, luto për ne më katarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Qof lavdëruar dhe nderuar Zoja bekuar nëna e hyjt. Zën pa mëkat të rrjellshëm, o Jezusim, na i fal mëkatet tona, na shpëto prej flakës së ferit, dhe qoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Nëna jo Jeruzalemi të ri, luto për ne. Zoja këshillit e mirë, luto për ne. Dërgo Zot apostoj të shenjt në kishën tënde. O provani hyjnore, besoj plotësisht në ty. Në misterin e pesë të gëzimit, të mendojmë Jezusin që qe gjetur të tretën ditë në tempullin e Jeruzalemit. Ç'na bëre kështu o birë? Ja, y tha dhe unë të kërkuam plot pikëllim. A ju përgjigji, po pse më kërkuat? A nuk e dinit se më duhet të merrem me punët e atit tim? Ati ynë, që je në qiell, u shenjë të roft e emryt, artë mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell, ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në të ndim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndë Jezusi. Shetja Marina në i hyjt, lutu për ne më katare, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndë Jezusi. Shetja Marina në i hyjt, lutu për ne më katare, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndë Jezusi. Shekja Marina na i hyjt, luto për ne më katarë, tashën e fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë,
dhe i bekuar fryt i barkut të ndjesusi. Shenjtja Marina na i hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fill të vdekjes sonë, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryt i barkut të ndjesusi. Shenjtja Marina na i hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fill të vdekjes sonë, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryt i barkut të ndjesusi. Shenjtja Marina na i hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fill të vdekjes sonë, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryt i barkut të ndjesusi. Shenjtja Marina na i hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fill të vdekjes sonë, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryt i barkut të ndjesusi. Shenjtja Marina na i hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fill të vdekjes sonë, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryt i barkut të ndjesusi. Shenjtja Marina na i hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fill të vdekjes sonë, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryt i barkut të ndjesusi. Shenjtja Marina na i hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fill të vdekjes sonë, amen. Lavdiati te birit e shpirtit Si shenjt, ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës, amen. qoft lavdëruar, e nderuar, zoja e bekuar, nëna e hyjt. E zënë pa me katërrjellshëm, O Zotë Jezusim, Jezusim, na na i i fal falë mëkatet mëkatet tona, tona, na na shpëto shpëto prej prej flakës flakës së së ferit, ferit, dhe dhe çoj çoj në në qiell qiell të të gjithë gjithë shpirtrat, shpirtrat, por por sidomos sidomos ata ata që që kanë kanë më më shumë shumë nevojë nevojë për për mëshirën mëshirën tënde. tënde. Nëna Nëna Jerusalemit Jerusalemit të të ri, ri, lutu për ne. zoja e këshillit të mirë, Lutu për ne. dërgo Zot. Apostuj të shenjtë në kishën tënde. O provani hyjnore, Besoj plotësisht në ty. të falemi Mbretëresh, mbretëresh, nëna e nëna e mëshirës, mëshirës, jeta jeta e e mbëlsimi e mbëlsimi e shpresa shpresa jonë, jonë, të të falemi falemi ty ty të të therrasim, therrasim, ne ne të të shkretët, shkretët, bitë e bitë e Evës Evës që që po po fshajnë, fshajnë, po po gjëmojnë, gjëmojnë, e e po po qaj, qaj, në në këtë këtë shekull shekull plot plot me me lot, lot, deh deh pra pra pajtoria pajtoria jon, jon, ata ata sy sy të të mëshirshëm mëshirshëm të të tu, tu, sili sili prej prej nesh, nesh, e e Jezusin Jezusin të të bekuarin, bekuarin, frytin frytin e e barkut barkut tënd, tënd, pas pas kësaj kësaj shkretie shkretie na na e e kalzo, kalzo, o o e e dhimshmja, dhimshmja, o o e e buta, buta, o o e e ëmbla, ëmbla, Virgjëra Virgjëra Mari, Mari, amen. amen. Një ati yn të falemi Mari dhe lavdiatit, në nder të trinisë së shenjtë, si pas njetit të shenjtit atë papë, dhe për nevojat e kishës. Ati yn, që je në qiell, u shenjtë të roftë e emri ytë, artë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qiell, ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në të ndim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjesusi. Shenjtja Marina na i hyjt, lutu për ne më katarët, tashën e fill të vdekjes sonë. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. të lusim litanit e emrit të shenjt të Jezusit, që Zoti të na liroj nga pandemia e COVID-19 e të na liroj prej çdo të keqeje tjetër në trup e në shpirt. O Zot ki mëshir, O Zot, ki mëshirë. o Krisht ki mëshir, O Krisht, ki mëshirë. o Zot ki mëshir, O Zot, ki mëshirë. o Jezus ndjena ne, O Jezus, ndjena ne. o Jezus dëgjona ne, O Jezus, dëgjona ne.
Ati për i qjelit, Zot, I më shirë për ne. Biri shpërblyes i botës, Zot, I më shirë për ne. Shpirti shenjt, Zot, I më shirë për ne. Shenjti a trininje i vetmi, Zot, I më shirë për ne. Jezus, biri Zotit të gjallë, I më shirë për ne. Jezus, shkëlqimi i atit, I më shirë për ne. Jezus, qartësia e dritës e amshueshme, Ti më shirë për ne. Jezus, mbret lumëturie, Ti më shirë për ne. Jezus, diell drejtësie, Ti më shirë për ne. Jezus, biri Virgjërës Mari, Ti më shirë për ne. Jezus i dashur, Ti më shirë për ne. Jezus i bukur, Ti më shirë për ne. Jezus Zoti fuqishëm, Ti më shirë për ne. Jezus Ati shekullit të ardhshëm, Ti më shirë për ne. Jezus Engjëlli këshillit të mirë, Ti më shirë për ne. Jezus Teti durueshëm, Ti më shirë për ne. Jezus Teti dëgjueshëm, Ti më shirë për ne. Jezus zemërbut dhe i përvuajtur, Ti më shirë për ne. Jezus dashuruesi pastërtis, Ti më shirë për ne. Jezus dashuruesi ynë, Ti më shirë për ne. Jezus Zoti paqes, Ti më shirë për ne. Jezus dhënësi jetës, Ti më shirë për ne. Jezus shembull virtytesh, Ti më shirë për ne. Jezus zeltari i shpirtrave tan, Ti më shirë për ne. Jezus Zoti ynë, Ti më shirë për ne. Jezus streha jonë, Ti më shirë për ne. Jezus ati skamnorve, Ti më shirë për ne. Jezus thesari besimtarve, Ti më shirë për ne. Jezus bariu i mirë, Ti më shirë për ne. Jezus drita e vërtet, Ti më shirë për ne. Jezus ditoria e amshueshme, Ti më shirë për ne. Jezus mirësia e pakufi, Ti më shirë për ne. Jezus gëzimi e engjëjve, Ti më shirë për ne. Jezus mbreti patriarkëve, Ti më shirë për ne. Jezus mësuesi apostujve, Ti më shirë për ne. Jezus dietari ungjilltarve, Ti më shirë për ne. Jezus forca e martirëve, Ti më shirë për ne. Jezus drita e rrëfyesve, Ti më shirë për ne. Jezus pastërtia e virgjëreshave, Ti më shirë për ne. Jezus kurora e të gjithë shenjtërve, Ti më shirë për ne. Të jesh i mëshirshëm, na falni o Jezus. Të jesh i mëshirshëm, na ndjeni o Jezus. Prej çdo të keqeje, na liro o Jezus. Prej katastrofave natyrore, na liro Jezus. Prej luftrave ndërkombëtare, na liro Jezus. Prej koronavirusit të ri, na liro Jezus. Prej çdo epidemie, na liro Jezus. Prej zis së bukës, na liro Jezus. Prej shpirtit të mendjemadhësis, na liro Jezus. Prej shpirtit të vetvrasjes, na liro Jezus. Prej shpirtit të ankthit e të mërzis, na liro Jezus. Prej shpirtit që shkakton përçarje e divorce, na liro Jezus. Prej shpirtit që nxit abortet, na liro Jezus. Prej shpirtit të fallit e të magjis, na liro Jezus. Prej shpirtit të alkoolit e të drogës, na liro Jezus. Prej besimeve të rrejshme, na liro Jezus. Prej çdo fiksimi, na liro Jezus. Prej varësisë së bigjozit, na liro Jezus. Prej varësisë së duhanit, na liro Jezus. Prej çdo varësie, na liro Jezus. Prej vdekjes së papritur, na liro Jezus. Prej çdo mallkimi, na liro Jezus. Prej hidhërimit tënd, na liro Jezus. Prej shpirtit të fëlligështis, na liro Jezus. Prej vdekjes së përjetshme, na liro Jezus. Prej pakujdesis ndaj frymëzimeve të tua, na liro Jezus. Për fshehtësinë të mishëruarit tënd, na liro Jezus. Për lindjen tënde, na liro Jezus. Për fëmijërinë tënde, na liro Jezus. Për jetën hyjnore tënde, na liro Jezus. Për orvat
patjet e tua. Na liro, Jezus. Për agonin dhe mundimet e tua. Na liro, Jezus. Për kryqin dhe vetmin tënde. Na liro, Jezus. Për grahmat e tua. Na liro, Jezus. Për vdekjen dhe varrimin tënd. Na liro, Jezus. Për të ngjallurit tënd. Na liro, Jezus. Për të ngjiturit tënd në qiell. Na liro, Jezus. Për themelimin e Eukaristisë së shenjtë. Na liro, Jezus. Për gëzimet e tua. Na liro, Jezus. Për lumturinë tënde. Na liro, Jezus. O qengji Zoti që shlyen mëkatet e botës, na falni, o Jezus. O qengji Zoti që shlyen mëkatet e botës, dëgjona ne, o Jezus. O qengji Zoti që shlyen mëkatet e botës, ti e mëshirë për ne, o Jezus. Jezus, ndjena ne. Jezus, dëgjona ne. Të lutemi, o Zotë Jezu Krisht, ti që the lypnje do t'jo jepet, trokitnje do t'jo qelet, na jep po të lutemi, dashurin të ndë hynore, që të dua me gjithë zemër, goj dhe vepër, e mos të prajmë kur duke të lavdëruar. O Zotë, bëj që të kemi si frikën, po ashtu dhe dashurin e përhershme të emrit tënë, sepse ti kur s'pushon duke i drejtuar ata që i forcon në dashurin të ndë të shenjë, që jeton dhe mbretëron në shekuj të shekujve. Amen. Zemra e Krishtit, Zotit ton, bëj që ty të duan gjithmonë. Zemra Zojës nënës son, qofti shëllbimi jonë. Nëna Jeruzalemit të ri, luto për ne. Dërgo, Zot, apostit të shenjt në kishën tënde. O provani hyjnore, besoj plotësisht në ty. Në bekoft hyj gjithë pushtetshëm, në ruajt prej çdo të keqe, e në përcjellët në jetën e pasosur. Amen. Leta bekojmë Zotin. Falenderojmë hyjë. Vetëm ty të përulem, vetëm ty dorëzoj çdo gjë që të dua me gjithë zemër, si Maria, o Jezus.